Ishte kjo kua nga Mall e Korabit, bashkë me videoklip. Dëshirin e për Mallin ka marrë. Unë sam ka marrë. Atë ka marrë Mallin ty për dëshirin. Dëshirin e për, a? Jo, dëshirin e për, për dëshirin tënde. Thosh, janë isa me menu akum posë dëshirin e për. Si, kërë eshtë simpatia, gjithë kemi posë. Po për dëshirin, dëshirin, po normalisht. Pa tjetër që po. Se dulli ma i rët jashtë, a mendove që dulli dili? Lëva, këshyra thash mës dulli dili, edhe ti thujmë Robertet, kismet në lidhën tjetër, mi thonë që edhe na, kem dili jo, dhe s'te atje në lëqë. Kërë ju këtu mi thonë njërës, edhe njëve në arë dili. E po, okej, Robi, atje do tjetë me një misafir tash, edhe pak do t'lidhemi, po ndërku, një do t'kemi edhe rubrikat cilat një ke përgadit, showbizin do t'a kemi pas pak. Ka pas shumë lojme? Ka pas shumë lojme, disa po na duhet zëjov me hes, mos mja vënu fort me një në rëndësin që shpo duhet gjithave, s'kemi mundësi, po mund vjen kësë që ka njerë po duhet me mi kapë. Në portale ka njerë se pje egzagerojnë, pje ndryshojnë lojmet. Për shambull, titulli është ndryshe, teksti ka diqka kej tjetër, po me rëndësi interesant përdojnë njësa lojme. Nas kemi djel, po det nga përqon Robi prej atjen. Nga përqon djelin Robi, të lutem. Robi! Visar, pajtona me visarin, që ka tha ma herët, falimderit. Falimderit shumë, Robert, mës betë pas ty që pajtu, është ka njerë që shtu zdi qa bëj. Zdi shka theve që mirë folë. Robi, me kë jem? Bleron, jemi të plajë i vogël edhe më tejt, të kë prapa nesh ndodhet Hollegro. Tu jemi edhe me pronarën e Hollegros me kup oficin, do të flasim për aktivitetet që do t'jenë sonë të nesër dhe në përgjithësi gjatë këti sezonit të ri veror. Kup për shëndetje. Të falë në gjithve, edhe stafit 21, gjithve të falë, gjithë shqiptarët anë banë ku gjithëni, e përshëndetje. Kupës, edhe zyrtarisht sot, apo son të fillon sezoni ri, veror, edhe në Hollegro, në aktivitetet e shumëta, do të nga tërgosh para prakisht si po duket, a ka mjaft njerës, mjaft turist, mjaft kosovarë që ka nërë? Njerës ka shumë edhe shumë faliminderit gjithve që ka nërë, që në nërojnë vendin e jonë ulqinin mu bashkan gjithë neve. Sonte, qka do të kemi në Hollegro? Sonte në Hollegro spektakl do të majtë edhe në Sumrama, sonte do të kemi Sinan Vlasalion, Ekidën edhe Genta Ismailin, kurse në Sumrama Vlasalion e kemi Ledren, kemi Lumi Bin edhe Dhurata Dorën. Unë mendoj që shumicës prej shqiptarëve të Kosovës, shumica prej tyre kanë kujtime të bukra në Hollegro, me mbramjet shumëta. Gjatë ti sezoni do t'jenë kryesisht krejt emrat e estrades, a kishe vequ diqka? Valla, ma shumë se krejt. Spektakl shdo natë gjatë verës ka me qenë, renovime kemi me pas shumë të mira, edhe gjithë dhe me thonë artistat matë njofton i kemi gjatë sezonit. Mas ti numrej se na duhet një gjysore mi numru krejt. Tashmo, keni përfunduar edhe ndërtimin e hotelit të ri, ekskluziv, me pishin, qka mund me nga tërgu tjetër, të plajë i madhë ndodhët? Po, ndodhët ke plajë i madhë, edhe e kemi i ba një gjapë kësa si luks, edhe aty gjdo natë, hajme, qenë të artistat që kemi këtu në Hollegro, kemi me ba aty pushimet, gjdo mramja, ta me pas aktivitete aty edhe me pishin, edhe me qenë një gja shumë e mirë. Me gjitha të hotel Primavera është i hapër edhe për turist? Pa, pa, gjithë që është, se për turist e kemi ba. Me pishin edhe me gjithë shka tjetër ekskluziv? Gjithë shka nivel, e na me pak sa i verë, se kemi qenë vera apare hapjes, e kështu që shofim. Po ashtu, në dispozicioni keni edhe apartmanet Solimio në plashtë më? Pa, njajt jemi edhe me da apartmana Solimio, nga të të Keura, plazha madhe, janë gjithë atë me një vend. Kupon, qëfar ore po fillon në mbramja sonte? Po sonte fillon ka ora 9:10 besej, edhe kene me një deri në 2 ora, në kajna blejën këtët komunës, që me ba spektakl bashkë në vend. Dhe thëtë nuk do të ketë problemas gjatë kësaj verës, saj përket muzikës, saj përket sa do të gjasin të mbramjet? Pa ja, s'ka me pas, jemi marrë vesh edhe me komune edhe me gjdo këndë, dhe ma thanë që ka me qenë një shka nivel. Uroj që ti realizoni planet ashtu si që e keni menduar, si që keni ideuar dhe ju uroj punë marrë. Të falna shumë edhe juve edhe juve punë marrë. Pandi. Uzve njësej, të falna. Blerona Visare patëm kup oficin prënojnë e Hollegros, tash po planifikojmë me unis për plajin e madhë në Bambu, ku do të ketë aktivitete. Ok, Robi,
Nëse keni ndonjë pyetje? Kupa e dim që i ka të gjitha, edhe për pjesën e muzikës, edhe tha e strojtë sa dush, tash edhe akomodimi në hotelin e rikë, kështu që veç ka me i prit njerës. Po. Faleminderit, Robert. Po më duket, Blerona, shihemi pas pak se në Ibiza, ku thash që do t'jemi ma heret live, si duket është anulluar neja për shkak të motit, jo të mirë ose nuk e di pse. Kështu që do të shkojmë në Bambu që sigurt do të ketë njerëz të shumtë, atmosferë mrekullueshme. Okej, okay, hajde takohemi atje pra. Ciao, takohemi atje. Shihemi. Ciao. Ishim me Robertin dhe Kupën prej Ulqinit. Na informojnë që do të ketë një verë përveç që kemi qenë nxehtë, kemi pas këngëtar ndryshëm, muzikë, hotelin, cilën tashmë kanë me pas mundësi me pushu edhe gjithë ata që do ta vizitojnë Ulqinin. Tjetër se po, do të ketë mjaft emra, edhe veç janë mësu, besoj gjithë ata që janë të rregull në Hollegro e din që ka shumë artistë të cilët e vizitojnë edhe kalojnë shumë bukur.